Linja hekurudhore nga Malësia e Madhe në drejtim të Malit të Zi në shumë pjesë të saj është mbushur me mbeturina. Dy ditë më parë treni i madhrave që shkon drejt Malit të Zi është bllokuar për disa orë, për shkak të këtij grumbulli mbeturinash në fshatin Boriçi Mall. Banorët tregojnë se kjo situatë është e papranueshme dhe ndjehen me turp për faktin se treni u bllokua nga mbeturinat në linjën hekurudhore. Ata i bien prenina edhe i bien këtu. Tëna meturinat e tëna bile i djekum ka herë vesh, kur munën se edhe ashtu se këtu ishte bon që ishte për në turpim karë për nëmit kur erdi treni aty, meti aty, a kanë turp edhe për si pshatët, si lagje. Meti treni për i meturinat, këtu se ishte skrishe ka kalën, se ishte me e mushën krejt, dhe dyshin atë ishin të mushën me të. Mëtën anë uj, e në meturinat në plehna, po në këtë venin tonë të që pëshin vetë me sy, jo dhe fjallë të imia, u plakam fasë se barë, asë janë vërsta, ka nërë të kërë ka me të atërinë në rrugë aty. Unë jam vete dyta familje i tu, asë i herë dhome i të sjesim. Ka në thmin të ju rritë, në lozin në dhome, lozin në pistake, u di që me thonë, ju gjonë në peshin i vesës jashtë. Pistake të kanë blokua e kurullën krejt, s'ka ka du për shpesht tash, po tash që i të më vunë levizje, i tu ashtë pistake u maj madhi e ma. Treni ka me kja aty dhe na ka artyrë kërë këna pas anallë. Se s'ka pas ka kalën, se në kanë dhomet për e kurullës. Banorët kërkojnë nga bashkia Malësi e Madhe që të pastrohen mbeturinat të cilat janë këthyrë në një shqetësim aq më tepër, duke qënë se temperaturat do vinë në rritje. Ta shenë që ofë se bashkia ka mundësi me morë mosa, është mirë që me na hjekë 6 vite ko që i kanë orë dhe prej atje vinë këtu mbeturinat. Ta shtëri vjeta pastruj herë për votim është pastrua. 10 vjetë janë që i ditu. Me torinat edhe plejat. Aty me hidhin të garjet e puna, bahat me karosa plaku 80 vjeç, e bahat me karosa me si tu. Një kësi poplit e nëna. Për hatë e kishim dasht kosha dhe nasi i kanë shumë në për lagjen e për rrugë gjithkon. Këtë nga prej tu, deni ati, asi kosh nuk ka kurkon. Këta po thonë gjasht, po ka dhe ma shumë. Su një 10 djetë ka që i kanë baj këtë shpejtu, dhe me ka pas. Kur ka votime, këta pas të rëvën të aman si duen. Nga kërkojmë pej bashkis, me në prunë koshat, e mene i përmorë me më pastru dhomet, kësa herë e kanë rrëgë dhe në ta, mos për qitë gjënë tu, morë me në pastru këtë venë, se vje vera nuk ka burë që rrënë këtu. Kur gjithë të kosha së të kojë pru për komuna? Asje. Linja hekurudhore nga Shkodra në drejtim të Malit të Zi në shumë pjesë të saj është e ndotur, ndërsa një shqetësim janë edhe mbi kalimet që kthehen në një rrezik për banorët, apo bllokimi kanale vujore nën hekurull.